Vendim dolami këtu, amiq. Një lirinë e mrekullueshme, zonë. Çme do të mua jeta këtu në Iliri? Kur vëlla im tani është në fund të detit. A mos ndofta rastësisht ka shpëtuar? Që thoni ju detar? Ju vetë keni shpëtuar rastësisht, zonë. Shpirti motrës. Sikur këtë shpëtuar dhe ai. Zonë, ku na u qani edhe ju, tok me të partët që shpëtuar në varkë shqitibur, Vla juaj u lirë të një direk i forë që lëndronë, dhe e pash vetë në bidet, gjërë sa më shdo për nësit. Shpëtimi im një ambytja me e për shpresë, dhe shpresë në apërconë të regimi të se gjallë është dhej. Po a një këte vend? E një shumë mirë, zojnë. Vetëm tri orë larë nga këj vend u linda dhe u rita. Kush është aji që prina të kalorës? Është njëri fisnik nga gjaku dhe nga shpirti. Si e qojnë? Orsino. Orsino? Emrin e kam dëgjuar nga i matë. Atëherë ishte beqar. Beqar është edhe tani. Por thonë se ka rënë në dashuri me Olivia e bukur. Po cila është kjo Olivia? Është një vajzë ndershme që para një viti i vdiqi jati dhe i la në kujdes të vllajt saj, i cili gjithashtu vdiqi dhe ai. Ajo thonë e donte aq shumë të vllan sa tani nuk do të shohë me sy asnjë burr. Sa do të dëshiroja të isha në shërbimin e asaj zoni, duke e mbajtur të fshehur. Gjërë sa të vim të kohët zbuloj se cila jam. Kjo është me vështirë, zdojnë se ajo nuk pranon shërbimin e askujt. Bile as të orsinozve. Atëheru, kapitan, të lutëm më ndimo si djalë të vishëm. Sepse orsinoz duhet të shërbej, si unë nuk atë jem paracit. Këto ti mund të bësh, di të këndoj dhe ti flasë ka gjbukur me muzik, sa do mund të shërbej dhe pasaj le të dalë, ku të dalë. Po për këte, po stok as gjysën fjale. Ti e unë nuk e me me cilët unë qofësha. Në thënë që a gjusëm fjale u verbofësha. A, ju falem deri, pra le të shkojmë. Thank you.
Muzika thonë është buka e dashurisë. Në është kështu, fillonin ngopë më një gjersa një pësitë më këthejt në veri. Prapat kanë që duke si kur fikej, që veshin maledatonte, por si fladi i jugut. Se nuk është pa që e mbërë si më parë. Oh, fry me dashurisë, sa e shpetë dhe e lehti e ti. Ndonë se si detit gjithaj përpinë. Zdoj që qëjnë atje sa të e vlefshme që tjetë brënda një qasti vlerën e umbet. I pasur me vegime është ndërrimi, sa vesha i vërtet është ma gjiplot. A do gjuën im, zotë? Shtë gjuën. Kaprolli. Pani unë vetë jam por si një kaprollë. Për të parë, Olivia në kure pash, më duke në kërmat ajri u pastrua, qëtë shastu në bëra vetë si një kaprovë. Shëtë ajo, së më lanë brënda të hyjim, zotë. Së të lanë brënda të hysh? Jo, jo. O, jo, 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 im, zotë. Ja, ja që përgjigje më dha shërbyje se e saj. Sa kohë kujtimi vlajtë, i freskët të besë në mendje në helmuar, as ajri vetë shtatë beharë, kur fityrën s'do jasho zbuluar, i mëzot. Po kur ajo një zemër ka të tilë, dashurin vlajtë kështu t'ja kthej. Si do t'dashuroj valë kur shi gjeta e arti vrasë gjithë ndjenjat e tjera që rojnë dhe ka jo. Mes lulleve të shkojmë në lëndim, a ti e të ndërojmë për dashurim. Dalle mike mos më lërë ka i qpejt, dhe gjo mua të zinë. Këngën ta këndoj, mos me lërë më i vash, dashurin ku do të gjesh. Që mërzi i bëna jo mbesa ime që i rika që pikluar për vdekin e të vlajt. Unë di një gjë se hidërimi është armiku i shëndetit. Të them të drejtën, sër Tobi, natëm i duhet këtheheni më shpejt në shtëpi. Mbesa juaj, zonja ime, ankojt shumë për këta. Po në mave, le të ankojt për para se të ankojnë të tjeret për të. Ju pini kaq shumë sa do të merë një vetën më qafë. Dë gjova zonjën diqë foli për këtë gjë, si edhe për një kalorës budala që keni siel me vete këtu, që të bëja shiku dhe pastaj, buri saj. E, kë kam siel, së rëndry e gyqin? Po, atë verë dha cukur. Po, a i ka shokët e rralë një liri meri. E që dil nga kjo? Del se ka 3.000 dukata në vitë. Ashtë budala i madhë, sharret dhe frikacak. Të kesh turp që fletë kështu për të. A i bje që manes e fletë si bilbili 3-4 gjuhë, pa liber. Betohem me këtë dorë se janë maskarenjë dhe shpifës, të gjithat e që flasin kështu për të. Kush janë ata, Meri? Ata që thonë gjithashtu sa e pi gjithë donat bashkë me ju. Pa i pi për shëndetin e mbesësime, mëj. Edhe unë do të pi për shëndetin e saj, gjeshtat ketë një vend kalimi këtu në gurmazin tim, edhe pi e një liri. Frigacak dhe njëri i fëllikjur, është a i zotë pi për shëndetin e saj, gjesa mendja t'i vi i vërdalë si fugë. Pa vjenë vetë se rëndrye gyqe i vërdacuku. I dashur, sërë ndryu. Të falë të zoti me gjarë prushe, bukur. Gjithashtu edhe juve, sërë. Foli. E mirë ka mistri së foli, do të shëroja të njëja më nga afer. Mua më shuajnë Meri, sërë. E mirë ka mistri së Meri, foli. Gabon i kalores foli, foli dhe më thënë afroju, dashuroj, për laje.
Rini me shëndet, zotri. Po ta leshte i kështu, mos e të vish më palën kur, zotri. Ne ju lënë që t'ikni kështu, zënjush, letë mos e të vish më palën kur. Po ti qkujton me bukuroshe se mos jemi budalejne. U pak jo pun tani, na duhet të shtijem ty në dorë, se zonjën tënde. Nuk bie kaq kollaj në dorë, zotri. Po ti provoj njëri, maja dore ime. Ju lutem shumë, zotri, shpjevni dorën në qilar. Edhe lërën e atjet, hajet pi. Pse me zemër, që kuptim ka kjo shaka e jote? Se keni të thatë, zotër. Po sigurisht se nuk jam ajtë komarë sa të mbajtë duar të lagura. Apo jo, Topi? Me gjitha të që kuptim ka kjo shaka e jote? Êshtë një shaka e thatë, zotëri. Shaka e thatë? Interesant. Rini me shëndet, së Topi. Ka shumë shakarët të tila kjo, Topi. Kam nga një në majtë shdo gishti. E tani që leshoj dorën tuaj, sër, kap një fort dorën time dhe ja të shkojmë të pim. Ti duhet të pish një gotë vere, kanerie. Po së të kam parkur më ngërvala që sot, sër Andrew. Unë e ha shumë mishin e kaut, Topi, dhe besoj se kjo gjë i do gëdi zgjuar sisime. Ta bret mendja. Vërtet, Topi, kur nuk më keni parë kaq të mërzitur. E disi është puna, nesër do të nisem për në shtëpi. Pourquoi, kalorësimi dashur? Pourquoi? Të me thënë, për kua, të shkoj, apo të mos shkoj? Se mos shkoni, sër Andrew. Sa mirë do të qesi, kur të merashe me studimin e gjuve. Gjatë saj kohë që kam kaluar me skerë, me valë, me jaune arinve. Sa mirë do të qesi, për shëmbull, si kur të merashe me artë. O, atër edhe në kokë do të kishit flok të bukur. Si do të kishit në i përmisim flok të mi? Pa dyshim se, ti e shikon edhe vetë që nuk janë të dredhër në natyra, apo jo? Edhe kështu, mirë më rinë, apo jo? O, aqë mirë sa zbët, varen si fje leshit e këfurka. Si kur ndo një zonjë shtëpije ta shtërëngon të kokën me zgjunjve, me sigurit do t'i tirte, dheve, dheve. Jo, pa tjartë ndërit, nese do njësëm për në shtëpi, Topi. Në besa juaj, nuk pranon të më shohë. Vetë Orsino që është këtu prani, ka që faqë u ka qërë të shurinë. Ajo, nuk e do Orsino, më të da. E, do, Topi, jam i sigur, e do. Nuk e do, e kam të gjuar vetë në veshtë e mi, kur ka bërë bej për një të tilë. Ajo, do njërës të zgjuar, bukurosh kështu si ti. Po, mos e umë shpresën, ormik. Rime dhe një muaj! Unë jam një njeri i çuditshëm. Po pëlqejnë shumë vallet me maska, arktimet e ndryshme. Po kush pëlqen më shumë ti kalorës në vallen e kadrillës? Ajo kur kërcesi si tjap. Mua më pëlqen të ham ishte tjap. Besoj se edhe në kërcim së prap, ti nuk bie më poshtë se burrat e Iliris. Po përse të fshihen këto gjëra? Përse të mbulohen me perde këto dhunti? Unë jam i bindur kalorës se këto këmbë kanë lindur për të kërcyer dhe për të ecur. Sikur unë të isha në këmbën tuaj do të shkoja në kish duke kërcyer vallen e kurantos. E do të kthehesha prej andej duke kërcyer vallën e kadrillës. Bile edhe kur shkojnë të përmiresha, do të kërceja një kontrë dancë. Dyp tap, ry tap, ta dyp tap, ry tap. Pa mund të fshihen talentet në këtë botë, zotë. A jo, vërtet, Topi, vërtet, të këmbët i kam të forta dhe duken shumë të bukura me këto qërape njërë flake, apo jo? Topi, a do t'ja shtrojmë njërë, ha? Do t'ja shtrojmë këtë shkeme të, ha? Pa nuk kemi lindur me shenjën e jullit të demit? Të demit! Tani na trego si kërcen si cjap. Hapa! Eni, talorën! Eni, talorën! Dëgjoj Cezario. Po që se Orsini të regohet dashamirë ndaj teje dhe pas këtaj, atëherë ti mund të kesh punët shumë mirë. Se tu ashtë drejtën, ashtë 3 ditë nuk ka qëtë një dhe e bërë si shtëpis këtu. Pa pak si shpejtë në duket. Shpejtë. Ta po i themë. Mos është ti pa që ndryshëm në dëshirat dhe tekat e ti? A jo, është krejtë ndryshë, besomni. Jo, falem derit. Jaku po vjen vetë pësi. Im zonë. Ose keni parë gjë Cezario? Në shërbimin tuaj, im zot. Ju pristi pakat e minjanë. Cezario, të gjitha ti i di. Për para te e libri në fshetë të shpirti të kamalur. Pra ndaj dashur, të lutem të ka jo t'i shko. Ngurkem të shikosh, mos ik nga dera. U thuaj se aty ke për të mbirë, qërsa të pranoj. Im zot, po sikur në pikëllim të jeta jo, si që thonë, nuk është e mundur që muat me pranoj. Bërtit, këput shdo lidhje mirësilje, përveç paj pa por mas neja. Ta se më se më pranon, qëfar ti themi mësot? Atër, zbuloj ati zjarin e dashuris. Ti halën ti masaj bukur mundja qash. Më mirë leta të gjoj nga i dialosi ti, se sa për një plaku hirën. Nuk me ndoj kështu, im zotë. Besom, djallosh i dashur. Kushe shë e rinin e bukur tënde, thot ti si djallë. Buste djanës,
Nuk janë më të njomë më të kuqe. Zëri të i hollë dhe i kumbushëm është si zëvashe. Sikur ke lindur për të qenë grua. E në mambarofsh këtë punë, Cezario, ta dish do të shpërblej. Do të mundohem zemrën e saj t'ju afalë. Fort e vështirë kjo punë. Kur gruaja e ti, duhet t'jem unë. Ai ku ishe Lolo? Zonja do të varë për mungesën. Punë e madhe, le të më varë. Në litarë kush përfundon vdekjen më mirë e peshon. Pa na thuaj pse kështu? Sepse dy vdekje nuk mund të ketë, kurse gjëra është e sigurt. Një përgjigje e bukur kreshmore. Zoti u dhash mençuri atyre që kanë, kurse budallëqit do të përdorin talentin e tyre. Sidoqoftë, ty do të varri për një mungesë kaq të gjatë ose do të përzem? Në qovë se më varin me në një copë litarë të mirë, më shpëtëg nga martesa me në i gruat keqe. Do me thënë e pas ke vendosur? Jo, nuk them se e kam vendosur, por e kam darë mendjen për dy gjëra. Kështu që nësë të mbaj të njëra, të të mbaj tjetra, ose në këpucin të dyja, të të bjerë patalonat. Bukur përbesh, bukur. Asi ku ti të dorë nga të pjerët sërtobi. I do t'i shep lëk gjatë dhe më t'i shkur dërme e zhjuar e i liriz. Ja, këpura vjen zonja. Me mendje në prejtës. Mendje në prejtësi. Më mësot të bëj një marzit bukur. Sepse ata njerës me një holë që pandehin se t'kan në dalin shpesh budalej. Kurse unë t'jam i sigur se nuk t'kam mund t'hiqem që njeri i menqur. Kot nuk thonë, më mirë një budala i menqur, se sa një i menqur budala. Jupiteri ju bekoftë, madona ime. Ndire një jashtë budalan. Nuk e dëgjuat qëta zonja, ma ndzirë një jashtë këtë qenje budalake. Ti je budala eso, mu e që nga sytë, përveç kësaj po bësh edhe i pan përgjeqshëm. Dytë meta, madona, që mund të ndërreqen. E para me anë të rakis dhe e dyta me anë të një këshillet mirë. Sepse po t'ja për shtëpi, budalajt esull, a i shka për të qënë më esull. Kurse njerin e pandërgjeqshëm e këshillon t'i vërgishtin kokës dhe të ndërreqet. Në ndërreqet nuk do t'jetë me i pandërgjeqshëm. Dhe në mësë ndërreqet e vetë, le t'a ndërreqe kopaqja. Por, madona, do gjë ndërreqër është arnuar. Virtyti prishur arnohet me mkatin, dhe mkati që ndërreqë arnohet me virtytin. Zonja ta të nëzirë një jashtë budalan, prandaj poja përsëris edhe njëherë, largojeni atë. Zotëri, unë u thashtë të nëzirë një jashtë ty. Mua? Po, një padrejsi shumë e madhe, zonja. Atëherë, madona ime, lejom di t'ju provoj se ju jeni budalake. Ah, a mund të provosh? Me shumë afsi, madona ime. Provojmë. Vetëm se për këtë punë duhet ju bëjmë disa pyetje. Përgjigjemi më i mickë ime e virtytshme. Po mirë, zotëri. Me që nuk kemi si ta kalojmë kohën ndryshe, atëre duhet që të ma provosh. Madona ime, pse mbani zi? Për vdekjen e vllajt, mor noçi. Unë them se shpirti ti ndodhe në skuter, madona. Unë them se shpirti ti ndodhe në parajs, more loqo. Gjë që provonë dhe më shumë budala lëgut duaj, sepse nuk i një asyre të rini e pikëlluar dhe të mani zi për vë
lam që është në parajs. Cilin i jash budalat, zotri? Së mendon ti për këtë budalam, Malvolio, do të ndreqet? Pleqëria, që është shumë e dëmshme për të mençurin, i për një budalajt, Adona. E, zotri të dërgof një pleqëri të shpejt, që të bëhesh komplet budalat. Që thua kësaj, Malvolio? Ju siguroj, zonjë, se ata njerës të mençur që kakarisin me shaka të tila, për vetën e tyre nuk janë më të mirë se fjala vjen budalejt më të shushatur. Oh, ty të pëlqen shumë vetja, Malvolio, dhe nuk të shijon asgjë tjetër. A ti që është zemër gjerë, këto gjera i duken si shi gjeta zojsh, kurse ty si preda topash, budalaj i njohur nuk të fyre. Të dhash të zoti gënjeshtrës aftësin të gënjeni bukur, si shpërblim për ato që thatë për ne loqët e... Zonjë! Më keq kutuat, më dhe... Zonjë! Zonjë! Ka ardhur një djalosh i cili dëshiron shumë të flas me ju. Oh. Mos ka ardhur nga ne kontorsini? Nuk e di, zonjë, është një djalosh i pashëm, edhe i shoqëruar nga njerëz për të qenë. Kush e vendon te porta? Sërtobi, zonjë, kushëriri juaj. Sërtobi? Merreni, lutem. A i ditë për i vetë të marzira, turp të ketë. Shkoshi, Malvolio. Ne pas dërguar Orsini i thua që nuk jam në shtëpi. Ose jam e sëmur. I thoni qëfar të doni mjafton që të ma hiqni nga qafa. Fluturova, Madonna. Pra, si që shikoni dhe vetë zotri, shakate tua u bënë bajate dhe nuk u përqenjë më njërë. Po ju nga muart në mbrojtje, Madonna, sikur djali juaj madh të qe budala. Dukeni që jeni soj budalesh. Ja një njeri nga soj juaj që ka filluar t'i zbutet korja e trurit. Për fjalë të nderit që është gjysëm i dehur. Kush prej të porta zaxha? Një zotëri. Një zotëri, po cili? Një zotëri, një farë që rëmë dhe kripus. Si e, loqo? Interuri sër Tobi. Zaxha, po si e bërë dzurdu ka shpejt? Unë nuk jam asë për dzurdu. Dikush prej të porta. Po kush prej cili? Djali vetë, nuk është. Ajë më bëmë. Më besosh, ja është doa unë. Po fundi, fundi. Aq me bërë. Loqo, ku t'i njën i dehuri? I dehuri, Madonna, i njën të mbyllurit, budalajt edhe të marrit. Një teke më shumë e bënë budala, e dyta e marrost dhe e treta e mbyllur. Atere që nga në gradën e tretë të dehjes është të mbytur. Kujdesu për të. A, jo, Madonna, tani për tani vetëm kalojtur. Unë budalajt duhet kujdesim për të marrit. Hajde, së propi. Come on, Tobi. Për, Malvolio. A, i djallosh, ngull këmbe dhe kërkon që të flasë me ju. I thash që ishit të sëmur, po më thasë e këtë gjë e dinte dhe prandaj kështë ardhur. I thash se ishit në gjumë, si që duket edhe këtë e parashikoj, edhe për sëri ngull këmbë që të flas me ju. Qëfar t'i them, zonjë, nuk është e mundur që t'a heqim qafe. I thoni që nuk do t'flas do t'me mua. Po edhe këtë ja tham, zonjë, edhe na u përgjej se do t'ngullet atje si një hu gardhi deri sa të flisni me të. Qëfar njëri u është? Jo mjafti vjetër për të qënë burë, edhe jo mjafti ri për të qënë djalosh, është paka shumë si një mashurke pa bërë. Është fjala vjen as tek hapa, as tek hypi, duket qartë që nuk është burrë, sepse i ka buzët me qumësht. Le të di, firma në shërbisën? Fluturova, Madonna. Shërbise! Nuk kërkon zonja, shërbise! Zonja ju kërkon! Pane, Maveli, hidh mani në fityrë. E le të ndigjojmë prapë bukuroshin e Orsinos. Cila është zonja e ndëruar e kësa shtëpije? Flisni me mua, do të përgjigjem për të. Gjithë dëshëroni? O, me ndershmja me ëmbla dhe me ralla bukuri. Ju lutem e thoni, ne jeni ju zonje e shtëpijë, sepse unë se kam parë në njëherë. Nuk do desha që fjalimin tim të cilin me zimë sova përmend, është të më shkon të kotë. Shko
dhe mos u tani me mua. Unë jam shumë i ndjeshëm dhe prekem dhe nga shenja me vogël e këtë sjelljes. Moje zonje zë dashur, nëm një qovë dhe sigurin me të vogël që jeni ju, zonje shpis që të mund të njësë e fjalimin tim. Mos jeni komedian? Jo, moj zemra ime e thellë. Dhe me gjithate, betohem për qataj të dinakris që nuk jam, aj që jam. Ju jeni zonje shpis? Në qovë se nuk e hatë drejtë ndi kuj tjetër? Atëre jam unë. Zonja Embël! Po njësë fjalimin tim për të lavdruar bukurin tuaj, pasaj do të kaloj në kryesoren. Kaloni të kryesoria, lërini me njën lavdërimet. Unë u lodha shumë për të mësuar, zonjë, dhe përveç kësa janë plot poezi. A që më tepër janë të shtirura. Djalosh, ju lejova të hynit brenda më tepër për parë se ku shishit, se sa për të dëgjuar. Në qoftë se nuk jeni çmendur, ikni. Në qoftë se keni pak mend në kokë, bini shkurt. Duhet ta dini se nuk kam ngjete të gjoj fjalë boshe. Mos doni të ngrini pëlhurat, zotri? Kjo është ura juaj. A, jo, marinari mirë, unë do të lëkum dhe me dhe pak në të ujë. Flisni. Gjdo shëroni. Porosije në që më kanë dhenë, duhet ta dëgjoni vetëm ju. Ajo është po a që fshetë sa dhe virgjërinjë, zonjë. A, në lini vetëm. Pa ne lezoni, zotri, tekstin të uaj? O, zonja me ëmbël! Po, ku ndodhe teksti juaj? Në krarorin e Orsinit. Ah, në krarorin e ti. E në të shkapitull të krarorit të ti? Për t'ju përgjigjur si pas metodës kësaj pytje, në kapitullin e partë të krarorit, o, oh, në zemë. Oh, e kam lezuar, herëzi. Keni gjithë tjetër për të thëmë? E, zonje dashur, më lejoni t'ju shofi dyrën. Mos ju ka porositur zotria juaj të bëni bisedime me fytyrën time? U larguat nga teksti, djalosh? Po, do t'a ulim perden dhe do t'ju zbulojmë pikturën. Vështroni, zotri? Ja, si isha tani. A nuk është bërë bukur? Është bërë shumë e bukur, zonjë, në qoftë se e ka bërë natyra. Po këto ngjyra nuk i prisha se era dhe as koha. Janë ngjyrat e bukurisë e kuqe dhe e bardhë. Zonjo, do t'ishit femra më mizore në botë si kur ta mbyllni bukurinë tuaj në varë pa lënë në shëmblim në samë. O, zotëri, nuk do t'regohë ma i zemrëgurën dhe i bukurisë sime. Do t'bëj një inventar. Për shumë, dysit të katërt, dhe buzë të kuqe, një mjeka, një qafë e kështu me radhë. Mos keni ardhur të t'i thoni lavdi bukurisime? E shohë se që jeni i tepër krenare, por dhe shtrikë si kur t'ishit jeni e bukur. I më zot ju dashuron me alurim, me lot pak putur, me pëshërtime, zjarri. A i di fort të mirë përse nuk mund të dua përgjigjen e kamar prej kohës. O, si kur t'u doja si a i. Ma që mund të bënit? Të dira juaj, të bëja një kasole. Dhe për dashuri zezën kënd të bënja. Më zë të lartë do t'i këndoja natën. Do klithja e mërin tuaj kodrave kumbonjise dhe ajrin do t'a bëja të këndonte. Olivia! O, pushim, zdo kishit kur në tokas të qia dërsa t'ju vinte keq për mua. Ka që mund të bënit? Edhe më shumë, o zonjë! Djelosh, shkoni vrap të zotëria dhe i thoni që nuk mund t'a dua. Më të mos më ndërgoj asë njëri. Veç ti. Veç ti për sëri në arshë dhe të më thuar se që bënë. Pra lam të mirë. Të falenderit shumë. Ah, mere dhe këtë shpërblim. Po, unë si jam posirë, më i zonjë, më bani kuletën, shpërblim kërkonim zotë dhe jo unë. Po, në dashuri ju rënë që me një zemërgur. Ashtu që zjarë ti dhe zjarë juaj, u shoft me përbuzje, lam të mirë, bëgori, misora. Po, si kështu. Së mundi dashurisë. Ka që shpejtë njitet? E ndjejë se sigurit i deloshit dhe përdo t'inës pa kumtuar në sytë e mi. Pra me të depërtoj. Malvonio! Malvonio! Urdhoni, zonjë, e shërbimin të duaj. Shkodrap e dhe arin i deloshin dhe nga vetë kumtar në kondit. Se ka në në nasën dhe kun? Jo kuptova, Madonna. O, Malvonio, po këti? Si urdhëm, Madonna. I thoni që nuk më hinë në punë.
Nuk dua që me shpre sakrit të kota të mbajtë, Zotin. Jo, nuk jam për të... Naturalmo, Madonna. Në ardhë për sëri djaloshi nisër, ja them për qërësye. Nisë, Malvolio! Floturova, Madonna! Nuk di se që bëjë. Nuk e shpjegoj do të ambjen. Syri si shumë alekaton sot mendjen. Ne s'kemi gjenë dorë. O fatë vendosë, që është të shkrua do të bëhet, dojmos. Rodrigo, simpatia ime, bashkë me frikën që kisha më shtinë të ndjek pas. Nuk dua që këto halet e mija t'ju bijen dhe ime në kohë. Jam gati t'ju shërbej, Rodrigo. Të paktën më thoni se ku do të shkone. Për mua, Antonio, duhet a dini se më quajnë Sebastian dhe jo Rodrigo. Sebastian? I mati ishte Sebastiani Mesalines, për cilën në di se keni dëgjuar të flitet. Po, kam dëgjuar. Kur vdiqa im la mua dhe motrën me cilën kam linur në një orë. Si nuk dërë zoti të vdisim të dy së bashku në një orë. Por ju zotëri e ndryshuat këte. Se disa orë për para se të më nxirrnit nga valet e detit, motra më mbyt. O, ditë e zezë. Ishtë një vajzë që me ngjiste shumë. E shkreta vjolli mirë. Tani ajo është e mbytur lojnë e kripur. Në zdonit më prisni për dashurin time, dhe jomni të ndjek pasë. I dashur Antonio, për gjigje tjetër s'kam veç falemderit. Dhe pra falemderit. Po që të bëjmë? Bukurit e qytetit do t'i shohim? Nesër, më parë do t'i shohim për një dhomë. Lodhur s'jam, dhe do shumën e të ngryset, shkojmë të kolosim syt me bukurit dhe senet e lashtat famshme të liris. Të më falni, në rrugë nuk mund të endem parazik. Njëherë kam luftuar anijet e Orsinos dhe kaq dëme i kam sjellë sa sikur të më zënë gjallë në të shpëtoj. Në është kështu, mos bridh kaq lirisht. Jo, nuk duhet. Me mira për nesë, zëm një dhomë të kanë elefant. Bri qytetit, po shkoj të zënë. Dhe ju ndërkohë shkoni dhe u shkjeni mendjen tuaj me pamjet e bukura të qytetit. Merë kuletë, ju presë atje. Po kuletën qëta duhet? Mund të mbeten sytë të gnojnë gjingëll të keni qef të blene. Por të holat të keni, mos i prishni për gjërat kota. Kuletën tuaj do të kem kujdes. Takojmë në hanë. Telefandit? Nuk harojmë. Djalosh! A nuk ishit tani të kondesha Olivia? Po, zotëri, kam ecur nga dalë, sa arrita deri këtu. Pikërisht. Ajo u akthen këtë unaz, zotëri. Nuk do të më kishit munduar, po ta merrnit vetë. Përveç kësaj, ajo shtonë se ju duhet jam mbushni mendjen, zotëri, suaj, se ajo nuk ka nevoj më për të. Merreni? Durata nuk thejtë, zotëri, mua ajo nuk më duhet. Juja hodhët asaj me përbuzje, e dëshira e saj është që po ashtu të kthehet ajo juve. Në rrasë se e vlenë sa të përkulleni për të marrë, ja të kekini për parasyve. Në mos po, e gëzoft ajo që ta gjej. U si dhashtë një nasë, si shpona. Tua ta ketë ma gjepësur pamja ime? Vërtet s'me hiqte sytë. Dhe ka që turbulluar ishë, sa shpesh fjalet se kishin lidhjen. Më këthe unë nasën që unë as pak se dhash. Ajo më do. Mua më do. Po në është kështu më mirë shkreta në dashurit e binte me një andër. Dalle me ke mos në lirë ka i qëtë dhe jo mua të zirë. A nuk përbëhet nga katër elementjet a jonë, Serendriu?
është e vërtet, Tobi, po unë mendoj se ajo përbëhet edhe nga mishrat e pije, kura dhe nga pije. Oh, ti e filozof, s'ke që thua, prandaj le të ham edhe le të pim. Meri, sill në verë. Meri, po qil me verë këtu. Oja, ku na erdi dhe loqoja për mbes. Ha, si jeni moj zemrat e mija. A i kini parë në njëherë tabelën e të tre? Mirë se vjen, gomarë. Mirë se u gjej, vëlezër. Tobi, a i mesit ja punë. A të t'ja marim njërë vënë që orë loqo. Ja marim se të dhebë të drejtën loqo, ja ka një zëfor të bukur. Loqo, na këndo një këngë. Na, meri gjasht pensa nga unë dhe na këndo një këngë. Na dhe gjasht të tjera nga unë dhe të gjë loqo, ku një kalorës të jepë gjasht pensa, naturisht që ti duhet t'i marra. Mort, do një këngë dashurie, apo këngë për moral? Dashuria është jeta vetë, dhe qeshtë freo mi kuim. Dashuri se gjem, jojo për nga herë, puth me ambja sy më shqe. Bukur shkëllqysh i jemi vajdo, dalen mi ke mos më lërë këqme. Dhe jo të zina, kanë gënda këndoj, mos më lërë vajdash. Dashurin ku do të gjesh. Dashuria është jeta vetë, dhe qeshtë freo mi kuin. Dashuri se gjem, jojo për nga herë, puth me amna sy më shqe. Të temë të loqoja ka një zë fort të ambël, mjalte ka. Apo jo, mos më të thënë që kalorës të të gënjej. Mjallë po të padurushëm. Mjallë po të padurushëm. Po të të gjosh me hundë vërtetit padurushëm. Por atë të bëjmë qirin me të vërtet të hedhë vale. Ta bëjmë. A të të rembim kukuvajken me një këngë, za dhe shurdamanit të tëftohet shpirti. Ajde një! Ajde një! Ajde! Për këngë nuk ma kalon njeri, janë qenë, qenë i vërtet. Qëfarë zotëri, qenë i zakonshëm? Qenë muzikal! Ajde loqë nga këndohat këngën e Zuzarit. Esh, ti Zuzar, kalorës. Esh, zotëri, do të shtërngohem të quaj në këngë Zuzar. Ma nuk prish punë, loqë. Nuk prish punë, sa herë më quaj në mua kështu Zuzar, nuk prish punë. Ashtë, të lutem filo se kam nevoj të shkrinë. Esh, ti Zuzar, kalorës. Zonja nuk ka thirrur që aja me saj malvolion, dhe si ka dhe nurdër të dëboj, mund të mos më besoni kohë. Zonja jote është një kalogre, ne jemi politikan. Malvolion është një dordolec, kurse ne jemi tre shok të gëzuar. Tobi! Tobi nuk është ajo mbesa im. Tobi, Tobi është, pa nuk jam mund me të gjake dhe gjitë. Po jesë, Tobi, jesë. Po si. Zonja, të lutë, stopë, të lutë. Na ish një burë në Babilon, zonja, zonja, gjithë lojnë. Në plaqin së të balit që kalorësi e luar bukur në në podalajnë. Unë e pëjmë më bukur lëqë, se jam më natural për atë rëtë. Dëmba dhe djetë, dëmba dhe djetë. Perëndin. Ja tani e mbyllëm pipkën se e besuam Perëndin. 3, 4. Tre shok të gëzuar jemi ne, pima dhe dhërrej me plotare, pima dhe dhërrej me plotare, tranulina, tranulina.
të natës. Sotëri. Sotëri. Kuç-kuç, Tobi. Sotëri, që është kështu me ju? Mos valë kini luaj të rëmanqë? Êshtë të mundur të mos kini në kokë edhe një fije mirësielje që më bëni gjithë këtë zhurmë në mes të natës. Fjalla vjenë si bakërgjintë. Sotëri, apo mos pandeni se mund të bëni me i hane shtëpinë e zonjës sime që më palëni këto këngë brazhnjërës. E dini shkarë, sotëri, në përgjithsi, në përgjithsit, edhe do të bëni mirë të qërojshit. Hajdeni! Sër Tobi, më duhet më në fund të flasë hapur me ju. Zonja më tha të ju komunikoj, se me gjithë që ju ka strehuar, si qëgja që ju ka, saj nuk për i përkjena s'pak jeta ju e shturur. Po të hiqni dorë nga mërzit edhe mund të rrini në këtë shtëpi, për ndryshe do të bënit mjaftë mirë t'i linit shënden, sepse ajo është gati t'ju uroj udhën e mbarë. Udhën e mbarë, më i zemër, se po niset. E se shmeri? Udhën e mbarë, se po niset më, shosë së sytë dhe ty, po qaj të rrisën më. Udhën e mbarë, se shohin dhe. Qmon më shumë dashamirësin e zonjës sonë, se sa përbuzjen e saj, të këshillojt mos i bindesh këti urdhëri që është në kundështim të plot me një jetë të shtruar. Zonjës do t'i raportohen të gjitha, të betohen për këtë dorë. Ska busu shkundit! Ska busu shkundit! Tobi, do t'ishte një që paqe mirë, sa që është edhe pia ku njerin e kamarurje, që ta këtonja në dy luftim, pasaj ta hanja lafit edhe ta linja të tur për luftim. Aman, bëhe këte gjë kalorë se ja themun me gojë këtë dhënimin të të. Ashtë, Tobi, dëroni besonte, sa për malbolion, lemani më dorën time. Mos më thanë qimë meri, edhe mos pa qament asa për të shtrirë në shtratë, nëse ga bopsh sa të bëhet gazi botës. E di fort mirë që këtë gjë mund t'ja bëj këti puritanit. A i nuk është gjë tjetër veç se një gomar i madhë, që ka mësuar disa regula për mëndë shpalivër dhe i thot me zësi papagallë. I duket betja, kushe disë qfarë. Pandesë është të gjeva hirë, edhe i është mbushur me ndja top, se kushe shikon karën në të shumë. Pikrisht, të këve si ti, do të pështet hakmarjen time. Pa, më thua e meri, gjdo të bësh? Gdo të bësh, meri. Do të hedhë në udhën e ti, disa letra të dëshim të dashurie. Pa! Unë dita shëmbëlej shkrimin tim shumë mirë në atë të zonjës mbesë suaj. Ta mi e kuptova se ku i ke halin, meri. Edhe unë e kam në ato, isi? Do më than, nga letra që du t'i hedhë shti, a i do të pandej se ato e ka shkruar ime mbesë, dhe se ajo ka rënd dashurie me të kërë. Qëllimi im është me të vërtet një kali kësa i gjithë. Edhe kali jytë kërkon të bëja të gomang, natërrisht. Do t'a bëj punën e ti. Dhe tani, shkoni e bini dhe papshi në ndër këtë njarje. Natën e mi, natën e mi.
Natën e mirë, Pentesile. Natën e mirë, Pentesile. Tobi, çdo më thënë Pentesile? Mbretëresha Amazonave. Pasa, vajzë mirë. Vajzë lavdishme. Mere më mëndaj që lavdishme sa edhe mua më këputi në mes më latë top në vënd. Êshtë puro zagare. Zagare, përte. Po përveç të tjereve, më dashuron mua, po kjo është tjetër punë. Sa pra të dhe mua më dashuron, Tobi, po edhe kjo është tjetër punë. U shkruajnë të dërgojnë të holla, kalorës. Dhe kjo do bjerë. Se marrë që unë besën të ndë të dishtë se janë një kokje budalaj. Në kjo se ju nuk martoheni me imë mbesë, unë pranoj të bëjmë krunde, bilet më hanë dhe pullat. Në mos e marrë që unë besën të ndë, mos më beso më pelas që. Pastaj atje, u shkruajnë të tërgojnë të holla, kalorës. U shkruajnë të tërgojnë të holla. U shkruajnë të tërgojnë të holla, kalorës. Dua muzikë. Cezario, më këndon i prapat këngë. Han, na falim zot, po aji që këndon dhe s'ndodhet më këtu? Kush ishte aji? Fieste Palaçoja, që babaj i zonjës Olivia kishë marrë për të zbavitur. Po ndodhet të prashkë me thrasin? Silleni shpejt, dhe gjersa të vijë duhet të dëgjoj pak muzikë. Po si? Po që shpirtë? Eja, djelosh. Në dashurofsh një ditë, në sfilitin e ëmbël t'i kujtonë. Të gjithë dashnorët janë kështu si unë. Lojsa dhe levarash në shto sili. Porvesh besni kryesës i qëndronë që ka në shpirt. A të qenë kjo melodi? Shumë një mësatë. Shte thjesht, e lasht. Fajsat që punojnë mes të djelit të këndojnë nga herë. Shte qiltër, velot me pafajsin e dashurisë, si lasia. Veç muzika i qon një honë fronit ku sundon në dashuria. E the shumë bukur, djallë. Për kokën ti me i rije, por hyneshe syrit të ndësh bërajo që ti dashuron. Apo së është e vërtet? Si urdëron, nësot. Qfar gruve jeshtë? Ju shëmbëllën ju. Oh, nuk është asë pak për ty, po sa vjeqë është? I mësot, sa ju po thuaj? Që nga shumë plak për ty, djallësh. Ta di se buri, me i vjetër se sa gruve duhet jetë. Sepse atëhera jo do t'i këtije. Zemrën e burit do t'a këtë për vetë. Ashtu vërtetim, zotë. Mere se ty duhet jetë prajo që dashuron. Për ndryshe nuk do t'a duash. Femrat, si trëndafilat janë krejt. Sa lullëzojnë, u bjen gjethet shpejt. Janë vërtet. Po, kjo është kulmi mirimit. Të vdesish, mu në mes të lullëzimit. Erdhëm, zotë. A jeni gati, zotëri? Po, këndo t'i lutëm. Thank you.
Mary, këto për mundimin. Oh, kjo nuk është mundim për mua, zotri. Unë knajëm kur këndoj. Atere të paguahi për knajsin. Ashtu, zotri, sepse knajsia paguhet në mosot nesë. Tani, po të leqit në leshë. Të mbroftë, zoti, melankolisë, dhe robaqepsi të të presin gjabadan prej taftaje me të laze, se shpirtin ma ke rubin të vërtet. Lëm të mirë, zotri. Lënani vetëm. Dhe njëherë që Zario shko të kajo që zemrën ma cviliti. I thuaj mbi çdo gjë të kësaj bote e dashuroj. Po sikur të mos ju dashuroj. Pranoj të tillë përgjigje. Po duhet ta pranoni. Ta zem se një grua ku ta dish. Ju dashuron me zemër të sfilitur si ju Olivian. Kurse ju se doni edhe ja thoni. Ç'mund të bëj ajo? Jo. Krahërori gruas duron kurrë këtë me një afsh kaq të fortë sa ky që kam në zemër. Nuk ka zemër grua të duroj një zjarr të tillë. Grat harrojnë shpejt. Dhe dashuria e tyre ngopet pa filluar mirë. Po dashuria ime është si deti që s'ngopet kur, si ai çdo gjë përpin. S'ka krahasim në mes të dashurisë si mund të ketë një grua për mua dhe asaj që kam unë për Olivia. Megjithatë unë ndihem zot. Çfarë di? E di si mund të dashurojnë gratë, pa që besnik i rrin dashurisë, sa edhe ne burrat. I mat kishte një vajzë, e cila kishte rënë në dashuri me një burr, siç mund të bije unë ta zem me ju. E si kur t'isha vajzë. Tregoj ma historinë? Po që të tregojim, zotë, është si një liber me faqe të bardha. Ajo se shfaqi kur, dashurinë, e cila tinës, si një krim në lule po ja veniste faqen të adife. Zemër lënduar, kredhur në mendime rinë të sendisur dhe ashtu e ngrirë duke i vërtet si monument durimi me buzë në gaz. Asë është kjo, dashurinë? Më shumë flasim në burrat, më shumë betime japim sa për sy e faqe dhe jo me zemër. Se të gjithë e dinë që bete shumë ta e mbysin dashurinë. Të shkoj të këzonja? Po, shko shpejt. Jepi këtë gjevajirë dhe i thuaj sa shumë e dua dhe për të sa fuaj. Se të punoj një lojë ati malvolje që ka piku që aaaah! Edhe më pyrën. Vdekësha nga i dhërimin e lënqat me shpëtoj kërë asë Tomi! As do të gëzojshë ti si ku këtë derin dyrë të bëj gaz i botës! Do të më bëj zemra malj! A që do t'i punojmë në ati, që do t'i punojmë në ati? Apo jo se rëndri u mort, janë afshift, në mos ja punojshë. Shhh! Po vjen shejtan ka i vogël. Mirë se vjen më hitra ime e vogël indiane. Shpejt, ju të tre hajteni këtu. Jam e bindur që kjo letër do t'a budalale pësare. Në doni të zbavitemi, letë fshihemi. Se ja tek po vjen krapi, që do t'a kapi me gudulisje. Matra papupa, matra papa! Fundit çdo gjë në këtë botë është punë fati. Mary, më kishte thënë një herë se ajo më donte. Po kjo s'është gjë. E kam dëgjuar edhe vetë të thotë një ditë se po të mund të binte në dashuri, do të dashuronte një burr, ja, kështu si unë. Përveç kësaj, zonja ime Olivia e bukur sillet me mua ku e ku ndryshe nga të tjerët, edhe më nderon më shumë nga të gjithë ata që fjala vjen i shkojnë nga pas. Përse e bën këtë vallë? Sa më ndje mafia është bufi. Kur e nderon kështu për të tamam si gjeldeti. Ma handua të do të rrak të bakti. Të bëhem konti Malvolio. Do të bësh mërqen birqeni, do të bësh. Ndali kujtosh, ndali kujtosh. Jo më shumë se 3 muaj i martuar me të. I ullur në këlltu. Po, më i dhjes gjebosur, po. I rrëthuar fjalla vjen nga shërbëtorët e mi, i veshur me atë robë dëshambrin prej kadifeje të qëndisur,
Sa po jam ngritur, fjala vjen nga kanapeja. Ku e kam lën Olivia në gjuhë? Mortja. Kam laja mund duket pale. Pse dhe pastaj të mbahem ashtu si që ma kërkon edhe sëra? Fjala vjen ta therras kushëririn tim Sir Tobin. Pes pes i sa tëme. 7 nga shërbëtorët e mi do të më bindën me një herë dhe shkojnë ta kërkojnë. Ndërsa unë do të vijë rrotull i ngrysur. Edhe ndofta gjatë kësaj kohe, kur disë sa hatin ose fjala vjen los me një xhevair të çmuar. Më në fund do të më afrohet Tobi dhe do të më përshëndet. Dalë të gjallë të njëri. Ndërsa unë do t'i them, Tobi kushëriri im, fati që më jep mbesën tënde, më jep edhe të drejtën të të quaj kështu. Pra Tobi, duhet të heqësh dorë nga të pirët. Arsje pacak. Përveç kësaj, ti e prish fesarin e çmuar të kohës sa të me një kalorës budalla. Ky jam unë, ju siguroj. Me një farë Sir Andrew e gyç. E shikon që jam unë, se shumë veta kështu me quen mua, budalla. Prandaj, dashur Tobi, Po kjo këtu që të jetë, valë. Le të jetë që të jetë, që më duhet mua. Si le të jetë që të jetë? Që që fyrë të tjetë, si kur të ledzoj me zëtë lardë. Për kokën time, ky është shkrimi i zonjës, kështu e shkruan ajo dënë dhe anë, dashnorit të panjohur. Kushtë të jetë këj Fatmirosh? Tobi, e patë kjo punë. Zoti e di se dashuroj, po cilin, buzë mos lëvizni, të fshetën se zbuloj. Të fshetën se zbuloj? Po si kur ti është ti, malvolio? Shko varë mërë që lëtadik. Atë që dua e urdhëroj, për heshtja zemrën më ka qpuar, Lukresia në thika si e qpoj, më o a i më ka robruar. Më o a i më ka robruar. U mi gjurë, më dajnë e gjetani. Do t'a gjeqeni se bënu. Më o a i më ka robruar, pa dalje se këtu më duhet të mendohem. Ja, fjalla vjen më, që të jetë kjo gërma më? Malvolio. Me këtë gërmë fillon e emri im, po kjo nuk është e mjaftushme. Që të jetë kjo më? Malvolio. Po pastaj gërmat nuk radhitën të mama shtu si që duhet, sepse pas mësë vjen oja, kurse duhet të vinda aja. Që të jetë kjo më o a i? Këthej. Më a o i? Jo. Malvolio. A thua ti unë? Vetëm po të shikosh me një mëndjet holë si kjo imja mund të kuptosh, sepse të gjitha këto gërma janë edhe në emërin tim. Pa dalje se këtu më posh pas kemi edhe prozë. Qëndroj më lartë se ty po frikën mos jaki madhëris. Disa lindin të mëdhej, disa e fitojnë madhërin, kurse disa të tjerve u zë derën madhëria. Flaket te i lëkurën tëndet përvuajtur dhe duku i freskët. I kundështo Sir Tobit, gjuha jote letë thot vetëm fjalë të mëdha. Mos e harro atë që ti pëlqeu shumë çorapet e tua të verdha dhe që ka dashur gjithmonë të shoh me fjongo të lidhura kryq. Ki guxim se do të arrish atje ku duhet në qoftë se dëshiron, në mos porri ashtu krye shërbëtor dhe i padenj për t'i prekur gishtat e fatit. Ajo që do të dëshironte të këmbente gjendjen e saj me tënden, Fatmiroshja e mirë. Drita e ditës. Fusha e gjarë, qëllë i parem, nuk zbulojnë, edhe nuk mund të zbulojnë më shumë se kaqë. Gjdo gjë këto në letër duke të sheshit. Prandaj, këte e tutje, më duhet, këte jem krye lartë. Do të lexoj dhe studioj në mënyrë sistematike autorë të ndryshëm politikë. Nuk do të kem më shirë për Sir Tobin. Do t'i ndërpres lidhjet me njerëz ordinerë. Do t'jem pikërisht kështu si që ma kërkon edhe letra, i veçanti, ashpër, enigmatik. Kohët e fundit, zonjës i përqyën qorapet e mija të verdhë, edhe fjongot e lidhura kryqë. Po edhe në këtë letër ajo me demek,
me një farë urdhri më detyron që unë të mbathem si pas gustos së saj. Do të mbath qorapet verdha dhe do të lidh fjongo kryq. Pas ka dhe një postscriptum. Nuk mund të mos e kuptosh se kush jam unë. Në ma pranovsh dashurinë të tregoje këtë gjë në buzëqeshjen tënde. Buzëqeshja të ka hi e shumë. Prandaj ta bësh buzën në gaz sa herë që të më dalësh në sy, oj dashurinë, të lutem shumë. Faleminderit, o Jupiter, këtë e tutje, do të buzëqesh. Do të buzëqesh. Do të buzëqesh. Nuk do ta këmbej argëtin, as me një pension të majtë që të më valë në shau i përësisë. Për këtë shaka që bëri, jam gati të martohen në dëvajtë. Nuk të dëshëroj e prik tjetër, veç e një shaka, ta marë si kjo. Asu, përmesa. Ato ta vësh këmbën dhe qafa ime. Ose dhe qafa ime. Ato ta luhe lirin ti me mezare, e të bëjmë ropi. Ose hurrojt. E patë si vdek nga jo një. Si vdek mamia nga rakia. Në të shërore të shini frutat e të bavitjes, të shtrojnë i mirë kur t'ja frojt zonjës. Do të këtë mba, qorabe të verë, dhe njërë të cilë në ajo nuk e shetë të sërë. Dhe pjongë, do t'i këtë lidur kryq një modë, që ajo e urejnë. Thomas, do. Dhe aji do t'i buzë qesh, gjë që në gjëndjeve piknuar në cilën do dhe t'ajo, është e pa mundur. Dhe tani, e jeli pas me e. Do të ndje kjerë pas djelit, moj djelush. Ja, Tobi. Mary. Tobi. Mary. Tobi, Tobi, Tobi. Mary, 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 Apollonit e falë të mikë, oh. Ty dhe muzikën tënë, pra në kitarës jeton ti gjithmonë? A, jo zotëri, unë jetoj pra në kishës. Pse mos je prit? Kam shtëpin pra në kishës, pra jetoj pra në kishës. Është njësoj si kur thua që kisha është pra në kitarës, me qënë që kitara jote është pra në kishës. Si ka ardhur koha, sa shpet që mund të këtoj së prapëtit gjdo me ndim me fjallë. Sigurisht ata që din të luajnë bukur me fjallë, i vërtitin këto si të duhet. Pra daj, zotëri, do të dëshëroje që botra ime të mos kishte emër. Pse kështu? Sepse emri është një fjallë, dhe po të luash me këto fjallë, kam frikë se mos më vërtitet edhe motra. Po të shprova ke për të? Të thëmë drejtën, nuk mund t'ja pas një prov pa fjallë. Por edhe fjallët janë bërë kaqë të rreme sa më vjen në verit provojme ato të drejtën time. E sho se isha ka gjima dhe zvret mendjen për asgjë. Po të vrisja mendjen, zotëri, do të dëshëroje të bëheshit i padukshëm. Mos je budallaj i zonjës Olivia? Edhe budallaj, gjetë me burit, ashtu si gjetë molza, molzës. Pa ko me partë pa shte kontorsimi? Marzhia, zotëri, marzhia, bretë në botë si djeli, ajo shkërqen kudo. Në qovë se ti nuk mdash, do të ndam unë nga ty. Meri këto për t'i prishur. Jupiteri të dërgoft një mjekër. Të them të drejtën, unë vuaj për një mjekërësh, por jo mjekër në mjekërën time. Në shtëpi është zonja? Në shtëpi është, do t'i them se nga vini. Po, jo se kush jeni dhe se qëfar të dëshëroni. Sepse këto nuk janë të... Është mjaft i zgjuar për të qenë budalla. Ata që i tallë, i studion mirë. Ditët shmoj njërzit dhe kohën.
Marzia e ti ka një kuptim. Zoti ju pas, zotëri. Gjithashtu dhe juve, sir. Jo, më kardë, mësir. E vuzo si, mësir, motor servitar. Mbesa ime të shërën t'ju shoh, në ju shpuft udhët e ka jo. Provoni këmbë, zotëri, vini në lëvizje. Do t'ju përgjigjësha me të ecur, por ja ku po na vjen në zonjë. O zonja me e përkryer në botë, qiellin shoft mi ju një shi kundërmimesh. Një shi kundërmimesh, sa bukur e tha, dobi. Fjalimin tim, zonjë, zëri mund t'ja besoj vetëm veshit tuaj shumë të holë dhe dashamirë. Shumë të holë dashamirë dhe kundërmime këtë tre fjalë do t'i shkruaj. Zënja, në lini vetëm, duhet t'a dëgjoj, hajtë shkolle tani. Po jetë shpërstit, të dhëri. Ma e përdorën, zotri. Ma përni, kjo është detyra ime, zonjë, shërbimim. Si u quaj? Shërbëtorin tuaj, princeshe bukur, e quaj në Cezario. Ju shërbëtorin? Ju jeni shërbëtori kontorsinit. Dha juaj. Pra unë shërbëtori kontorsinit, jam shërbëtori juaj. Sa mirë do të ishë si kur nga libri kujtesës të fshinte. Kam ardhur që kujtesën tuaj të nëzisë për të. Ju lutem shumë mos më flisni më për të. Veç ju në pat që në një lutje tjetër jam gati ta dëgjoj se si muzika jo do të më duket. Zonje! Dhe fjalë lemi të them një lutem. Herën e fundit ju dërgova një unas. Kështu gabova veten time, shërbëtorin tim, ndoftaj edhe ju. Jo gjoksi, por një tyl fshes semrën time. Më vjen shumë keq për ju, zonje. Kështu nis dashuria. Jo, jo, mos bëni asnjë hap, se shpesh keqardhje ndjejmë dhe për armiqt. I varfri sa shpejt të regohet krenar. Frikë mos ki djalo se nuk të mbaj. Po kur të piqet mendja dhe rinia burë për të qëndot korë grueja jote. Këte keni udo. Ja po shkoj, zonjë, rini i gëzuar. Po për orsinë në keni në një fjallë? Jo, nuk kam. Rini me shëndetë, zonjë. Qëndro që zarë, jo. Për të nga filët e pranderës. Për vashërin e nderin. Të betohem se aq shumë të dua. Sa që dashurin t'a shpre, edhe pse t'i e pret me krenari. Do shta t'i rje me ndonë përse t'a duho kur më dashuron. Oh, t'a dish se dashuri e dhuruar, ma e mbëll është sa jo që ke kërkuar. Për t'lirësin ti me përimin bëjbej, se zemrën dhe besikrin, falur si a kam as njëherë një femre. As një se shbërë zonje kësaj zemre. Pra lam të mirë zonjë, te jetu t'i e lotët e zotit tim si der palutje. Jo, e ja prap, se ndo shta vetëm ti më shtim të kem për të pat dashuri. Cezario. Cezario! Jo, për fjatën derit, nuk ka që më duhet më jetë. Gyqi! Duhet më jeta. Një, dy, këto! Po në thuj arësujen mërgjën dhe vecë. Në thuj pësen. Po vërtet, në thuj përse. Si përse? E pash me sutemi, se si mbesa jua e priti djaloshin dhe kondit shumë mirë. Se mua, asë njerë nuk më ka pritur me kajtë dashurin. Andaj. Një, dy, Po mirë! Ajo, të pa që ti po e shi? Vërtet, të pa që po e shi? Oh, ja si që më sheti mua. Po kjo është një dëshmi e qartë, da shumë risika ajo për ty. Qfarë, mos kërkon të më bësh gomar? Një, dy, tre. Po të da vërtetoj me logik, more gomar. More hajvan. Pa jo e priti mirë djelosh me kontit vetëm e vetëm për ty në zitur juve. Për të zgjuar trimërin tuaj të përgjumur. Si. Për të vanë zjarë në zemër. Duhet ta kishe goditur, djelosh në kontin, deri sa të los e vare. I se vare këtë sara dhe. Në majtë të faj, duhet ta lash me nëjë përpjekje trimërije ose politike. Mirë atere, më mirë me trimëri, se politikën e urej shumë mirë. Atere thire djaloshin e kondin të luftim, edhe plagose në 11 vënde. Rrug tjetër nuk ka sërëndri. Pranon do njeri nga ju të njoftoj ftesën e dy luftim. Pranoj unë. Shkruaj me i dorë burore. Shkruaj dengla sa të nxerë letra jote si qarqafë. Për di shu punë sërëndri. Ku do të komi? Në kubikolo. Kubikolo pak si shtrejnë. Si, që? D'akord. Kubikolo. Kubikolo.
ti? Do t'i punoj unë ti? Shtë njëri shtrejt për ju kësër, Tobi. Unë i kam kështuar shtrejt ati. Nja 2000 të mira. Sigur këti Serendriu ti hapësh barkën, e të gjesh në mëlqin e ti haq gjak sa të pengohet këmba një pleshti, unë jam gati të haq gjitha në tomin e vjetrë. Po edhe e djeloshe e këmë nështari. Nuk ishte me shenjë të madhe, trimëri e Tobi. Po vjen dhe shejtan ka i vogël. Në doni gaz, edhe të qesh një të kukuris një sa të shkullet barku, e jeni me mua. A i Syleshi Malvolioja ka ndruar besë. Është të bërë renegat. Ka mbathur qorrapet të verdhe. Me fjongë të lidhra kish? Nga to më të poshtë. Ta mamë si në një mësu seminari. E ndjek pik për pik ato që i shkrova unë letër. Nga busqeshja, i bëhen më shumë rruda në fytyr se qka vija në hartën e indis. Meri, qona shpete ka i? E jere i pas meje. E mira unë, për gjendjen time të trishtuar, fort ti për shtatë që më është Malvolio, duke të shërbëtor i zymë të dhe i sjellëshëm. Po ku është ai? Zonja bukur. Erdhe Malvolio? Ti po qesh? Çështja për të cilën dërgova e thira nuk është as pak për të qeshur. Vërtet, që nuk është as pak për të qeshur. Mund edhe të mos qesh, veç se... Këto fjongot e lirdhur e kryq, lere mos e nga se qma pengojnë qarkullimin e gjakut. Po nuk për shpun, ne i përqefshin një syqkeje, për mua le të shkruet ashtu si që shkruet dhe në sonetin e vjetër, po i përqeve njerës, u ke përqyër të gjithave. Malvolio, po si ndihem vetëm? Që ke pësuar kështu? Mendimet e mija nuk jam as pak të zeza. Ndonë se qorapet i kam të verdha. I ranë dorë letra ati, edhe urdhrat duhen zbatuar. Besoj se e njoftëm shkrimin e bukur të dorës. Romano misterioso, Malvolio.
është më mirë të biesh në shtrat i dashur? Në shtrat? Po. Ka që shpejt? Po. Po si kur? Me gjitha të? Po e dashur? Jam në pritje të pront, e dashur? Pas ka dalë mënqë, o, zoti e ndjeftë. E dashur? Malvolio, po të shke kështu që gjithë mënë qeshe dhe herë pas edhe po thërën tënde. Malvolio, po, Meri, Meri. Si e, Malvolio? Bilbili nuk u përgjigjet galjave. Po pse delë në sezonjës me këtë pamje që sharake prej kapada ju? Frikën, mos jaki madhërisë. Mire kishtë shkrojtur, apo jo? Shkërkon të thuash me këto fjallë, Malvolio? E, po si, po si. Shkërkoj të them. Disa lindin të mëdhej. Si, si? Disa e fitojnë, madhërin. Që dërdalli të kështu kërë? Kurse disa të tjerëve, u ze tërë në madhëria. Oh, zoti e ndjeftë. Mos e harro. Ata, këtë ti pëlqeu shumë, qorapet e tua të verra. Qorapet e mjetë verda? E që ka dashur gjithmonë të të shohë me fjongot të lidhura kryq. Oh, me fjongot të lidhura kryq. Ki guzir! Se më dërish! Atë që duhet! Në që se të shëron! Në do të rria atje ku duhet? Në mos për rria shtu! Që haja si që e! Kjo është të cmëndoni e vërtet. Zonjë, ka ardhur djelo shikon të orsinit për të urdhërin tuaj, zonjë! Të presë se duat të takoj. Në të presë, që thuaj. Meri, ke mendin të kujdesen për këtë njëri. Si urdronzi. Ku është i mujtë Tobi? Nuk e di, zonjë. Sër Tobi ku është? Nuk do të më vinë të keqë si kur të mbisja dhe gjusëm në pasurisë, vetëm ati djeloshit mos i ndothe as gjoj keqë. Tobi! Sër Tobi! Besoj se tani e ditë keni se kush jam unë. Zonja cakton një njeri jo më poshë se Sër Tobi që të kujdesohet për mua. Kjo është në përputhje të plot me letrën. Ajo e cakton Tobin me qëllim që unë të tregojmë i ashpër enigmatik me të. Edhe kur i ku zonja porositi, letë kujdesohen për këtë njeri. Nuk tha Malvolio, nuk me emërtoj as si pas postit që kam, po tha njeri, uomo, e hodhe në dorë. Malvolio, Malvolio, as një penges nuk ke për para, Jupiterit i qofshin falë. Tra-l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 a. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Lerëmërin të hyrë, edhe si përjene gjonë me qinët e kënë pushtuarë në duhet të plasë me ta. Më thoni ku është. Tra-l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 a-
Malvolio! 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 Ty që sot të kam pushuar në vend, o i qka syt! Ka shkelur gjindet i shkreti. Sir Tobi, zonja më thatë kujdesen i ju për të. Vërtet e ke, moj torolingë? Vërtet e kam, vërtet! Qeci, qeci, me të duhet flasim urte but, urte but. Signor Fabiani, lermi se flasun me të. Malvolio! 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 O si e ndjenë vetën, more ka pedal. Pa e ti se gjindet janë armisht e njerëzimit, pra ndaj lanet u bëfshin gjindet. Na trembi, na trembi! A e dini se me ka kine të bërë? Nuk e shikoni si e gërsojt kur i frisni kejsh për gjindet? Zotin arruajt, mos i kanë bërë në një magji? Ti a shpije mujtë e holdhë në një magjistris? Qysh nesër në mëngjes me qofësha gjallë, se zonja ime nuk mund të ridot pa të. Varë po thua, moj zonja? O, perëndim! Shhh, kafshoni gjuhën, kafshoni gjuhën! Nuk e shikoni si natosit kur ishani gjindet? Vërëni të thot lutje ti dashur Sir Tobi, e vini të thot lutje... Për që lutje më thua, torolingë! Ajde shkoni e mbushuni, që të gjithë sa jini! Që të gjithë më jini rrënqo bënqo! Dale, dale! Pa do të më shikoni që sot e lutje! Ta kapim? Ta lidhim, edhe ta fusim në qilëhar. Matra pa pupa, matra pa pa! Atje e ke vëndin, në
Pa shikoni! Pa shikoni! Ja dhe një qëfyr tjetër për një mëngjes malë. Ja, thirja për dy luftim, lecojni! Ju siguroj se ka piper edhe u këtu brënda, lecojni. Ka qem pret qem ka? Shto ti punoj, unë ti, shto ti punoj. Djalosh, cili do të qofshti, je hor-hori. Bukur gëqi, shumë bukur. Mos u habit, asë mos u qodit për qarësye po të quaj kështu, sepse në fakt nuk të jap asë një arsye. Shumë shkur dhe papi kuptimi. Sa bukur! Do të të ruaj kur të vesh në shtëpi, e në pa që fatin të më vrasësh, do të më vrasësh si vagabond dhe hori keqi e. Shumë bukur gëqi, qëndroni dhe jashtë reziku të ligjit, i lumë të gëqi! Shumë bukur! Guti, guti! Qofsh mirë dhe Zoti e ndjeft njerin nga shpirtra tanë. Ai mund ta dië shpirtin tim, por unë shpresoj për më mirë, kështu që bëj dërman kokës. Miku yt sipas jeni sa te kundrejt ti dhe armiku yt i betuar, Endry e Gyçar! Endry e Gyç! Ta ti punoj unë ti, Fabian! Të lumë, Gyçi! Gyçi, Gyçi, Gyçi! Kjo letë do ta shkumë, ajta dhe këmbët do ti punoj. Ja, ja punë. Keni një rast fort të mirë për t'ja dhënë. Ai tani po kuvendon me zonjën time. Dhe së shpejti do të ndahen. Ser Endry, shkoni dhe ruani te kajqoshi atje. Ruaj ta mamë si spion, po, po. Edhe sa ta shorës nëzirë pamë. E duke nëzirë pamë, shaj e malko sa mundë, sepse gjellon shpesht një sharje e të mershme. Ku shqiptohet me një tonë plëtë mburje, le një përshtype burrije, më të forë se vetë provaj burrisë. Shko këqi, shko, shko, shko. Sa për të sharë, nuk ma kalor njëri. Jam mjeshtër i vërtet. Susar, susar, fatë tim ka qaj qajë. Jo, zotri. Të letrë që është pa pikë kuptimi, nuk e jap djalosh se nuk do ta trem. Do mos do. Por do t'ja bëj thirrje ngojarisht, duke e lavdruar Ser Endryun si trim të shkathët edhe gjak nxehtë. Ja tek po vjen bashkë me mbesën tuaj. Merë të gjevajirë. Dhe i atrat nesër. A ka diçka që unë mos ta jap në më kërkofsh veç shëndetin për të mërë? Kërkoj veç dashurin për zotin tim, zonjë. Si mund ta jap atë unë që ndershmërisht ta kam falur ty? Unë ju lejoj. Të lutem me i atrat. Vetëm mos me lerë. Një djallë si ti do të qoj në ferë. Matra pa pupa. Matra pa pa. Zoti ju pastë, zotëri. Zoti ju shpëtoftë, zotëri. Gjithashtu dhe ju, zotëri. Një njeri ju ka zënë pusin, i mbushur me urrejtë dhe jetër për gjak. Êshtë nga ata që dhe merë gjak në vetu. E keni gabim, zotëri, nuk ditë kem asë mërim, asë njërim. Në ju dhëdhim se tjeta sa do pak delësh bëhuni gati, se kundrështari ju ajo është i pajisur me të gjithë të gjerinia. Fuqia, shkatsia dhe zemrimi mund t'i fali një njeri ju. Po, kush është Qifta të kështë fjellet, janë vravjat vravat. Do të këthejmë prapë në shëbiti, këtë zonjës njëri që të papërcija. Jo, zëtëri, zemrimi ti e ka burimin një pyri mjaftërën, prandaj jo burën i përparën, mos po, gjvish një shpatën, është vendosur do të ndeshëni. Një gjetil është po aqe e pa njërzishme, sa edhe qëdiqme. Ju lutëm, kini mirësin të apyves një atë kalorësin, në që mënyrë pas kanë fyrë. Unë do të kemë bërë nga pakujdesia dhe as pak më qëllim. Do të plëcoj dëshirën. Sinjor Fabiani, prisni këtu bashkë me zotrinë. Matra pa... Pu pa pa. Pa pa pa. Më falni ju lutëm. Mos e dini si është puna? Unë di vetëm një gjë. A i zotria ti është e gërsuar me ju për vdekje. Ku është a i një? E lumë zotria është kundërshtari më të mërshëm, më gjëkatari dhe më fatari që mund këtë pari liria dhe rimësori. A i është të djalli vetë. Thonë se ka qenë mjeshtë shpate në borin e shahut Persis. Ta hajtë drejqit, ta hajtë. Nuk do të gjejtë Belan me të topi. Kush është a i burë të mbajë? Signor Fabiani, me si bojë mbajë, qikojë. Ta dinja se ishka i shtrim, def të bëdhe më mirë se sa ta thërisja në dyluftim. Topi, dhe jo, i thuaj, te hikdo nga dyluftimi, pa
Παντό τη φάλια εδώ Ροζαλίνα. Κα? Πέλεν τίμε, Ροζαλίνα. Αχα, πέλεν. Ροζαλίνα. Ρίνει το δε μας εμπέλει, δεν την φάρε. Ποιο κούντο μάρ φούντ παχούν δε σπίρ τρας γκύτσι. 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 Το τι πέλεσάτα, σώ τις καμίκορδε. Σιγά, Φαμπιάνη. Σιγά, Φαμπιάνη. Ζωτρί. Zoti më lutë, një vëgje vogël më të bënd të mua të thosha se sa furbuk më duhet hapër të qenë burë. Zotri, po e fatë e gërcuar, një lutëm s'prapsu, një mirë. Shko se në mirë, nuk kemi shbërë. Djalloshin dhe dhënë fjallin se të ndeshët me ju vetëm një herë. Por si ushtari mirë dhe fisnik që është, nuk dhe t'ju prekë. Shroke që s'kemi shbërë. Dhe zoti, ta fanë e fjallin të minë. Më siguroj që këtë gjë bëj kundër vullnetit tim. Merë një shpatën. Në qoftë se djeloshi ju ka firun fajnë marë për sipër. Ne fjet ju le të luftojmë bashkë. Ju, zotëri? Po kush jeni ju? Një që për dashurinë e ti më shumë i zotëri është të bëjnë nga sa thotë. Në jeni e ndërmjetës, atëherë ja ku jam. Matrapapupa, matrapapa! Tobi, kyçi, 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 kyçi! Polizia, polizia! Urlo! Zotri, në shpatën policia! Përshaj, për ti, për në timi, unë jam gati kam bajtë, të dhe ju bajtë për në policia! Merni për një tjetër. Jo, as pak. Fytyrën të një mirë, ndonë se ka pel detari s'ke mbi kokë. Merni, a je di se unë e një mirë? Ja se s'më gjeti mua, sepse të kërkoja gjithë ndej. Po tani nuk kemi si bërë. Du përgjigje. Po ti që do bështë. Tani më shtim nevoja ku letën këtë adhash të kërkoj. Më shumë më vjen keqë nuk të ndimoj do të se sa për halën që më zure. Ti për më shikonë fort i habitu. Mbahu dhe mësut të shpëro. E, zotri. Njep të lutem ca nga të tholla. Qëfar tholër, zotri? Për dasha mirësin që të rguat këtu ndaj me e pjesisht për fatin tuaj të keqë, në gjepim diçka unë do t'ju japë me gjithse unë nuk kam shumë këto që kam me ju, po i ndaj. Merë një gjysme në thesarit tim. Kërkon të më më hosë, ashtë e mundur të kesh haruar të mirën këtë para. Në këtë halë që më ka zënë, mos më shty të lutem të të qortoj se ke haruar shpejt shërbimi këtë solat, mirën këtë para. Qëfar të mirën keni bërë, zotëri? Unë asë ju njohë, mbi të gjitha mos mirë njohë jenë u rejtë.
të njerëzit. O, qilë, dëshmitar! Sot e shkoni për parat! Lemni të them di fjallë! Këtë djalosh që shimi ju këtu, të raskapitur nga nuflat e vdekes e kam zjerë, rrueta me dashurit shendë, edhe kësaj fytyre që pandehja se ishte pasqyre gjallë e gjdo gjë e qohi me respekt, isha gati të lutesha me dashurit ferë. Që na duhet ne kjo paes për para? Ti, Sebastian! E ndyve bukurim, natyrës vetëm shpirti një olive, veç shpirt mizori është përçmim bide. I bukur është vërtyti, për ty s'më merë mali si trungis brazët jesë të lisur, vetë nga djalli! Ky buru që mund! Primni! Sebastian, mëna, u me dini që me pasqyrë kur shihem, si kur shohate, krejtë si a ju njëm, po atë e fytyrë, veshur si a i, robat në të ngjyrë. Unë është i gjallë, do të auroj së tuhin, ëmbël vale kripur është për dashurin, Sebastian, në vla! Ishte dhe djali që ndershëm, që kurse dhe shokët i lanë në balë dhe bëri si kur si njo. Apo si ishte frika cak, Lere, Tobi, qëfar frika caku? Kam parë, s'kam parë, po frika cak të tilës më kanë zonë sytë të rjetën. Po mësë më rëzisni, se do të ndek nga pas, edhe do t'i heqin një dru të shëndosh, hasht do t'i punojmë ne ati pas meje, hasht do t'i punojmë ne ati. Mendoni se unë e besoj se ju nuk jeni aji që kërkoj jutë? Shko, shko, ti i marë mu i qafe. Shikoni sa bukër duon të atër dhe me këve mua. Unë nuk ju njëkër kam juve, juve nuk jeni Cezario. Dhe kjo nuk është ku me jime, kjo është e kuqe, kjo është me vija. Ti asë që më ke parë në jërë po lëri marëzit tani. Të shes marëzit? E ka dëgjuar këtë fjallin nga në një njëri ma dhe ta jep përsërit një palace. Të shes marëzit? A, jo, zotëri, kam frikë se bota kjo rëngalë mësë është bërë pazar të marrësh. Dhe ta ditë lutem shumë lëri findet. Do të visha, bëjo? Piko, i gjëdoren. Në qovë se nuk më dash, do të t'hyve dhëmët. Qenke dërlëshuar. Të menëshurit prandajan të labdishu mësohje dhe të holat budaleve. O, zotë, shpar sheku dhe përgjërjur me shpirë. Ja të kështë. Djevu gardë, mësjem. E vuzë, si, mësjem, votar sërbitarë. Të rëmbi, ja kështu e do ti. Të rëmbi. Na dhe ti. Gjithë qenë kanë marosë përsa. I që shpazën djaloshë që të hendë që ti. Mjaftu pak zovën betejet, djaloshë i mili. Dhe do të zhjesh, hajte në vire shpatën. Ndeshë është ti me mua. U dash kanë derur ca pika gjak nga i gjaku i t'i zi. Mua të rabuta, mua të rabuta. Po të kojtë e këtoja si thëmë të qëfarë mund jetë. Pari pa njërzishëm, dere kur kështu? Mu iqë gësit. Po ju të shprisni, zotri? Urba? Shprisni. To, e se të mbise për të shprit. Por kua, kalorësi mi dashur. Kua? Mirë atëre, këte i rotu nga kjeve një muaj. Ti mos u fyu i dashur Cezario. E jetë shkojmë bashkë në shkëtim. Po nuk e shtë bësh, me mua do të vish. Ata shkofshi në qmendim. Po që është kështu? Nëndja me vjenë vërdal. Mos jam i marë, apo në ndërval. Në lumin e arresi së mbulofsha. Në jam në ndër, kur mos u sjofsha. Eja të lutem, bindi urdritim. Ashtu të të bëj? Të bashkë dashuri.
Ja dielli shkëlqyer. Ja dhe Margaritari që më dha. Me prek me dorë të ishën dhe sy. Dhe ndonë se jam në mes të mrekullis, kjo se shmarëzi. Ku është Antonio? Në hanë të elefantit nuk e gjeta. Këshida ti do ishë flori për mua. A herë e marrë është ajo? Po të që e marrë. Se qeveriste do të shtëpinë. Dhe punët si dëritonte do të aqmirë. A herë i marrë jam unë? Se qka këtu që më genjenë. Po ja ku përna vjenë Sonja. Mos e qërtonë zetimit tim. Nëske mendimit e këqia, ti me mua dhe me padotopazin, e atë shkojmë në tempullin këtu pranë, dhe atë jenë dënë që ati për para ti, besën ma jebë se do të mërish besnik. Një fshet kjo gjëtë mbetet, derisa ti vetë të caktosh ditën e martesës tonë. Shtua për këta. Një pas papatopazit do të me ju do të vi, dhe besnik gjithë jetën do t'ju ri. Papatopaz, prina. Qijel, mdritë si zjarë, martesës si me bëju dëshmitarë. Edhe ti, zoti Fabian, më plëtso një dëshirë tjetër. Oh, që të duha qëti? Mos kërka të di se që është këlletër. Oke, okay, është njësoj se kur do të falë një kjem dhe si shpërblim të kërkoj për zërë djetër. Plëtso! Zonjë Salim, jeni ju të gjitha miqë? Po, zotëri, jemi disa nga të tarafit sajë. O, miki vjetër, o si ke punë të rritë. Të them të drejtën, zotëri, mirë me armiqt dhe keq me miqt. Duhet thënë kundërt, ta mirë me miqt. A, jo, zotëri, keq me miqt. Si ishte mund? Shumë e thjeshtë, zotëri. Miqtë e mi më lavdrojnë që jam gomar. Kurse armiqtë e mi më thonë troç se jam gomar. Kështu që armiqtë e mi, zotëri, më ndihmojnë që të njoh vetveten. Ndërsa miqtë e mi më gënjejnë. A, bukur, bukur, shumë bukur. Jo, e themi gjithmonë, megjithëse ju jeni një nga miqtë e mi. Por me mua, nuk do t'i kesh punë të keq, armiq. Aha, ta. Lori. Oh! Që të mos e letë të hatër dorës së majtë, le të bëj dhe ajo atë që bërje djata. Kështu që do të bëjni bujar me të dyja duarot. Ti pa me jep një këshill të keqe? Një, dy, tri, është një muzikë e bukur dhe fjale urtë, thotë se e treta e vërteta, një, dy, tri. Nuk të ndritë më të marrë shtolla me tila shakara. Po ti thua zonjë sate se kam ardhur të flas me të dhe të mos jesh këtu, atëherë mund ta zgjoj përsëri bujarin tim. Mirë, zotëri, po shkoj ta pras. Ndërkohë keni mirësinë ta nënoritni bujarin tuaj që kur të kthehem, tu ta zgjoj. Zotëri, ja ku po vjen ai që më shpëtoi. Zoti Orsino, ky është kapiten Antonio, që na rëmbeu anien me ngarkes nga kampi. Dyra e ti po më kujtohet mirë, i gjise kore pash për herë të fundit ishë parë si vulkanin tymin e luftës. Gjvesh i shpatën për të bënë mbrojtur, pastaj më tha ca fjarë të qodiqme që si kuptova, flisë si për qartë të zotit. E rati shquar, ti kusari detit, guzim si patë e ndorë të bi atyre që ti veti për armiq për gjakun që këtë erdhur. Zoti Orsino, lejom një tihet poshtë emrat të më dhatë. Pirat nuk jam as kusar të edhe. Donë se pohoj me plot arsye se jam armiku juaj. Një magji këtu më sone. Djalin më pranë njush, mos mirë njësin më të likë në botë nga goja shkume detit furishme kam shpëtuar. Nuk kishtë as një shpresë. Ja ktheva jetën dhe kësaj shtova dashurin time të pakufishme. Bërët s'koj gjë për ta. Për hirë të ti në rezikë bura jetën. Në qytet të armikut shpatën shvesha dhe i dojla për zotë. A i në vënd të më njifte e befas bëris kur së më kish parë kur, kur letën që adash nuk më ktheo. Si është e mundur? Në këte qytet kurega së më thua? Sotë e rëzotë. I si e në vete. Tremboj ka i që shërben të kun. Po për këtë bisedoj më vonë. Po vjen Olivia. A fërdita po së bret në mitokë.
të shkërkondi nga unë dhe Olivia shgati t'ju binde. Cezario, se mbajtë të fjallën që më dhatë? Zonë. Olivia, jërë. Cezario, përgjigjmëre? Po fletim, zonë, dhe tyra ime është heshtë, zonë. Në është prapa javazi i vjetër im zot, për veshin tim është bërë i shurdër si brit më pas muzike. O, gjithmonë kështu mizore. Për ere pa nuk undur, zot. O, e gërsire, bukur. Fort mirë t'je di se në altarin tënë mos mirë njës, shpirti im flijoj blatimet më të shenjta. Më thuaj qëfar të bëj. Ato që juve ju ka hije. Esh nuk bënte zemra ime po të munte. Si vjetë që e gjyptja në qas të vdekes të vrisja të që duo. Dhe gjelozia më mizore nga njërë është pisnik. Por dëgjom, me që ti dashurin ti me fare nuk për përfil, dhe me që pjesërisht unë e di arsujen që nuk me letë hynë në shpirtin tëndë, e letë gjallë tiranin zemërgur. Por këta djallosht të cilin unë e di ti e dashuron, dhe cilin një zotë e di se sa shumë e dua vetë, do të shkëpus nga syrit mizor ku triumfosi për inatin tim. Eja djallosht, të keqen do të bek, gjingjin që e du e bej kurban, ti qaj pëllumbeshës, zemra e saj katran. Vendimin tuaj unë me gazë e pres. Për ju jam gati njëmi herë të vdes. Ku shkon, Cezario? Pas ati që e dua, më shumë se këta sy, se shpirtin tim, më shumë se gjdo vajs me alurim. O, që e dëshmitar të kam tani, ne jam fajtor dhe nëmë për dashurin. A, pa, që zi, si më gënjen kështu? Ku shu gënje u, më i zonjë? Ku shu ka rënë në qaf një? Harove? Pa ko më parë? Të thras, papa të pasë... Eje, pasmeje... Jo, mos ikë! Se mund të dahet nga gruaja. Gruaja? Po, gruaja. Nuk e më hëndot. Je... Burri sa i zusa... Urojim, zot! Oh, e njëra unë. Êshtë frika jo të poshtra e këtë shtytë të më më hosh. Cezario, mbi dhe vetën. Mos ki frikë. Papa të pasë? Të lutem si urat i e këtu të thua shtë gjitha të që ndodhen pak më parë mi disë këti djaloshi edhe meje. Një lidhje, dashurie, prietëshme, që duart e bashkuar e pranuan, që buzët e mbërthyre e vullosën me një pëfjet ambën, që u forcuan në qastin kur unë azra të këmbyen. E që atëhere, si që më thot edhe sahati im, drejt varit veç dy orë ka më dhëtuar. Klysh bushtre, si do të bësh kur ka flok të t'imbush me finja? Apo shumë shpej do të shojmë gënjeshtarin me aftësi vetë vetës t'i bëj varrin? Ajde. Mërë! Dhe me të të shkosh ande i kullës unë, kur mos të t'gjej? Im zot! Betohem! O, bo u burë një qikë! Mos u betohem me gjithë ke shumë frikë, qësarë! Ti, ti rritë mjeku në keni besuar për dhe ti, nërgani të kësar topi, ti! Po, qëka ndodhur? A i ma qao kokën, edhe topi t'ja bërë i qitë qakë. Do kisho dhe 20 sterlina, vetëm të ndodhe shë atashin në shpinë. Po, ku shë bërë i këtë sërë ndrygu? E i djallu shikon të simës, një farë Cezario. Cezario? Ne pandem si ishte frika cak, pa i pas kështë qënë djalli vetë. Isni ku im, Cezario? Po, a i... A i që ka këtu... Ti ma qa me kokën për i zhjë, po unë nuk kam faj. Topi më nëziti për i dalë kaloshin e të gënjeni. Pasaj e ti unë nuk e ti. Që keni me mu, unë asë që ju kam prekur. Pa shka kjo shpatën gjveshet kundër me i. Unë uson asë njëri dhe nuk ju kam prekur. A, më pali, në qofë se ti qash kokën tjetëri do të ta prekësh, atërë mund të them se më keni prekur. Pa, po më keni prekur. Pa për ju shë nga gjema dhe ti qash kokën tjetëri. A, ja ku po vjen Topi. Të mos qej të eur, do të ashirës do të punonin e dy. Ej, kalorës, ku s'ka u disu mështu? Ja, a i aty më blagosi, e tani kjo pun mori fund. Si e o loqo? A i ndërruaj së Topi. A i kini parë gjë doktorin? Ka një ojë tapi deur. I deur? Unë i ore horat e deur loqo. Edhe unë. Të të ndimoj unë Topi? Të më më një është ti, më e kokë gomarë. Mure ka qëllë. Burkua! Burkua! U shkruen të tërgojnë të hora, kajorës!
Më vjen keq që zonjë që plagosa xhaxhan tuaj. Po dhe vllasi kur ta kisha, nuk lija pa e bërë sepse më duhet të mbroja veten. E shosën mbreni me çudi. Ndjem një dashur për hir të besës që i dham njëri tjetrit. Një fytyrë, një veshje, një hesje dhe dy veta. Diçka fort e çuditshme. Antonio! Antonio im i dashur! Plot brengë e hidherim kaluan orët për mua që kur të humba. Ti e... Sebastian? Pse... nuk më beson? Si e ke ndarë kështu ti vetën tënde? Ty gjysmat e një mone nuk i ngjajnë kaq shumë njëra tjetrës sa këta. Kush është Sebastian? E pabesueshme! Mos jam... aty? Dhe asë kam pasur kur. Asë cilësin hynore që t'jem këtu? Dhe atje. Kisha një motër, që vala e verëbër e detit ma përpiu. Të lutëm thuajnë, mos je fis me mua? Nga gjvendje, si të quajnë, nga gjderë. Nga Mesalina, Sebastian baban ma thoshin. Po kisha dhe një dha që i thoshin, Sebastian! Të ishe grua, lotët e mija do t'i lija të binin mi faqen tënde duke thënë mirë se erdhe, tri erë mirë se erdhe, moj vjole mbytur. Ti mos më përqafo, qesh sa të bindesh, se unë jam ajo. Mos u çuditësi. Nësë kështu dhe nuk binjem pasqyra, edhe unë kam pjesë në të mashtërim. Se ti shumë erën pa të thënë, si mua nuk do të duash asnjë femër. Që kam thënë, e përsëris dhe betohem. Dhe betimet thellë në shpirti ruaj, ashtu si ruan qedhja të zjarë që ndan ditën në natë. Kusht Malvolio? Malvolio Zojo të Cilarë, vazhdojmë të luftoj me Belzebutin. I ju ka shkruar edhe një letër. Duhet ju kisha dhënë sot në mëngjes, por letrat e një të marri nuk kanë rëndësi se kur dorëzohen. Hapet e lezoje. E dashura ime. Po, atë shumë, mos shkallove? Jo, Zoj, po lezoj që ka shkruar i shkalluari. Po, bjanë si dhe këtu. Im zot, në qofë se doni të më keni si motërën edhe jo si gruan, oj, të hedhim 2 kurore në një ditë këtu në shpintime dhe të ditë në shpintime, i maru për si të. Zonjë, me gazën pranoj ftesën tuaj. Ja, dora ime. Që sot e tutje, ti do t'je zonja e zotit tëmë. Dhe unë motra është këtë qesë. Ky është i marri? Ha, Malvolio? Zonjë, më kini fyër dhe fyër rëndë. Kush, Malvolio, unë? Po, zonjë, ju. Oh. Lezojni këtë letër. Nuk mund të mohoni që së shkrimi juaj, ndërshmënisht pranoni. Rathoni, përse ju sheshit dashuri më keni shfaqur, më keni urdhruar të muzikesh, të mbath qorapet verdha, dhe fjalla vjen fjongot të lidhur a kryq. Malvolio, po kjo nuk është shkrimi. Me gjithë se pohoj shumë njaka. Ska pik dyshimi që është shkrim i merit. Kush merit? Zonjë, zonjë, mos lini grindje dhe armisin të prishin nga zëllimin e këti qasti. Malvolio zonjë, ja punuam ne këtë lojë. Sepse shumë dendri sjell me ne te pripa njërëzishme. Atë letre e shkroj meri e nëzitru nga unë. Edhe unë si shë problem e mora për grua. Sa kejta kanë punuar, mori shkret. Shumë shtret do të më paguan i të gjithë. Të gjithë do të më paguan i shumë shtret. Vërtet ka që ke që një talur me të? Jo dhe hajtë zveja, Cesario! Kështu do t'juaj gjesa si djarë mi e veshë. Po kur veshër të të shonë si grua, si zangë do t'jesh për mua. Oh,
dhe kështu, qikriku i kohës sjell me vete fundin e çfaqjes.